ke gjë që me sa duket gjithmonë më tepër ka qenë larg, por në çfarë kushtesh jemi tani? Unë do doja ta nisja pikërisht me vendimin që ka dhënë gjykata për vulën dhe logon e Partisë Demokratike në favor të zotit Berisha. Ky vendim si u duk, ishte i pritshëm për ju? Vendimi ishte i drejtë mbi gjitha. I drejtë jo vetëm pikpamje juridike, sepse atë e ka vendosur gjykata, por në pikpamje politike, morale, sociale, shoqërore, psikologjike, në tërë elemente që kanë të bëjnë me aspektin politik dhe me zhvillim politike në Shqipëri. A ishte i pritshëm sepse si janë shkuar ngjarjet, duke pasur parasysh edhe kompromiset gjithmonë të nëndeshme politike, mendova që vendimi i gjykatës do të ishte në favor të rithemelimit ose të doktor Berishës. Por çfarë ndryshon tani, zoti Biberaj? Me këtë vendim që në fakt lakoi shumë përpara se të jepi, duket sikur do ndante në dy epoka në favor të Berishës apo jo, dhe çfarë do të ndodhte nëse nuk do të ishte kështu. Marrim tani të mirëqenat që kemi, pra vendimin që u dha. Ky vendim në një farë mënyrë legalizon nëpërmjet vulës edhe maxhorancën brenda Partisë Demokratike. Dhe asnjëherë nuk ka pasur dyshime që maxhoranca drejtohet nga doktor Berisha në Partinë Demokratike. Është vendim shumë i vonuar, sepse po të konsultohesh me juristët më të mirë të vendit, dhe unë jam konsultuar, u bën 2-3 vite ndoshta që kjo çështje është gjykata, çështje të tilla duhet të gjykoheshin me ditë, jo me javë, me muaj. Pse? Sepse ndikojnë në zhvillimin politik të vendit. Pse morën kaq shumë kohë sipas jush? Po dihet që sistemi i drejtësisë është totalisht i varur nga zoti Rama, kështu që vendimet i merr ai normalisht në zyrën e tij, pastaj zbatohet. Atëherë Rama, meqense thoni që vendimet i merr ai, pse në favor të Berishës atëherë? Po i konvenon, në një farë mënyre i konvenon kjo situatë e të djathës. Edi Rama e pasi Lulzim Basha nuk ndez. Aq më tepër ai nuk ndezi duke qenë për shumë e shumë vite drejtues si opozitës. Unë kam thënë disa herë, në të gjitha investimet i përcollëm të kryetari Partisë Demokratike, zoti Basha, që jetë bëjë kryeministër, por ai nuk arriti të bëjë kryeministër. Për arsye kompromisësh, për arsye pazare, për paafësi, nuk ka rëndësi, sepse le ta analizoj historia. Dhe gjykimi mendoj ishte më mirë ta marri Sali Berisha me atë grup njerëzi ka rrotull, sepse nuk përbën rrezik për pushtetin e tij. Jo se do përbënte rrezik grupi Lulzim Basha, ai është minor fare, por të paktën duket si një vendim i drejtë, dhe është vendim i drejtë, sepse ke një opozitë që quhet Partia Demokratike, por që në këtë gjendje që është nuk vjen pushtet. Pra në Edi Rama vazhdon të qeverisë Shqipërinë si ta ketë plantacionin në vet. Në këto kushte Ramos i intereson nën grata e Berishës? Po pa diskutim intereson, dhe çdo shqiptare ka bindje që ai ka investuar që Sali Berisha shpallën në grada, qoftë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, qoftë në Britaninë e Madhe. Po ne do të flasim për gjithë